Kisha Katolike në Shkodër ka premtuar fesën e Korpit të Krishtit pas meshës së shenjtë udhëheqë nga arkipelagu diocezë e Shkodër-Pult, imzot Angelo Mosafra nga katedrala e Shtifnit nisi procesionin shenjtë duke përshkuar rrugët e qytetit. Në fjalën e tij imzot Mosafra tha se Zoti kërkon që ne të bashkëpunojmë dhe të Krishtit të jemi njerëz të mirë duke dalluar me veprat e mira. Falenderoj gjithë juve për këtë dëshpërim e fesë. Jezusi duke ecur me ne në rrugët e Shkodrës na ka parë, na ka bekuar, na bekon e na thot të përsëri, unë do të jem me ju deri në sosë të botës. Krishti u bë njëri për ne që të jetë solidarë me ne e ati na ka falur që të jetë shpëtimtarë ynë, miku ynë, shelbues ynë. Por Zoti kërkon që ne të bashkëpunojmë, që ne krishterë të jemi njërës të mire, të jemi qytetarë të mire, të jemi besimtarë të mire, duke dalluar me vepra të mira, duke bërë ata që kërkon në Zoti, e që nga ka thënë në sahere Zoja jonë, bërëni që fari Zoti Jesusi. E kjo është urimi im, që parë që du bekoj, jo siguroj bekimin e Zotit, e Krishtit, që gjithon të jetën në shtepi tona. Jesusi duke kaluar, edhe nëse nuk kemi kaluar shumë rrugët qytetit, ai njeh që do njëri që është në Shkodër, në vendin ton. Ai bekon, ngushëllon, forcon, por thotë nga tjetër, ju do të jeni goja ime, do të jeni këmbët e mi për të shkuar, për të përshëndetur, për të qenë afër së mureve, do të jeni zemra ime për të dashur të tjerë. Për këtë falënderit Jezus që je i dashurin, je shpëtimtarin, e na ke dhënë në këtë nderë që ne të jetoj të veprojme dhe në emrin tënd. Ky është një moment lutje dhe reflektimi që i bën bashkë krishterët në këtë aks solemn publik feje dhe dashurie për Jezusin.